Edhe këtë të premë të besimtarët musliman kanë falur të gjumanë. Namazi është vepra më e mirë pas shëhedatit fjales laj, laj, lala. Allah u thotë, po nësa ta pendohen nga kufri dhe shirku, e fali namazin dhe i japin zeqatin, atëherë ju i keni vëlezër në fe. Namazi ofronë në riskun, shumica prej njerës dhe janë dhënë pas së kësaj bote dhe e kanë arruar botën tjetër, botën në të cilën kemi për të këthyër që të gjithë. A thua vala e meriton kjo botë që të vrapojnë pasaj e ta humbim gjenetin e alaut. Islami është një stili natyrë shëmjetë, i cili në kurajon që t'i jepet vëmëndja e dur mardhënjës me Zotin dhe mardhënjës me kryesat e ti. Islami mësonë se në përmjet bërit së veprave të mira dhe kërkimit të kënajsi së Zotit, shpirti gjenë lumë të rritë vërtet dhe pache. Feja islame e ka bazën të kurani, i cili si fjallë autentike e Zotit, para për besimtarët burimin e rangut më të lartë të besimit. Burimi i dyti një urive përveç kuranit janë fjale dhe veprimet e Muhamedit, e të dërguar të zotit dhe e vullës e profetve. Namazin në fen islam e ka rëndësi shumë të madhe, është tylla e fez dhe elementi më i malë për bërës i fez, Vepra e parë për të cilën do të japi llogari besimtari në ditën e Kiametit, nëse namazi i pranohet, i pranohen tër veprat e tij, në sa i refuzohet, tër veprat e tija i refuzohen. Namazi është shenjë besimit, shpëtim nga dyftërsia. Ai që e ruan namazin e ka ruajtur fenë e tij, ai që e ka humbur namazin, veprat e tjera edhe më leti humb. Njëri e madhëron Islamin, ai sa e madhëron namazin, dhe ka his në Islam, ai sa ka his në namazë. A i që e lën namazin është i eksponuar, kërcenimit të malë të Allahut, ma djelër e namazit është mos besim dhe Allahut.